Një aksident me pasoj vdekje është regjistruar mbrëmjen e kaluar në aksin Shkodër-Koplik. Një mjet ka dalë nga rruga dhe për pasoj ka humbur jetën drejt uesi makinës. Ngjarja është regjistruar rreth orës 21 tek rreth rrotullimi Koplikut, ku dyshohet se 38 vjeçari me iniciale ML, banues në Hot të Malcisë Madhe, ka humbur kontrollin e mjetit tip Opel dhe ka përfunduar jashtë rruge. Për pasoj, nuk u ka mbijetuar dot plagëve të marra dhe ka humbur jetën rrugës për në spital. Grupi hetimor vijon veprimit për sqarimin e rrethanave dhe shkaku të aksidentit. Rruga Shkodër-Koplik me gjatësi rreth 14 km mbetet ndër segmentet me problematike sa i takon aksidenteve, ku vitet e fundit janë regjistruar shumë të tilla, madje edhe me pasoja shumë të rënda. Mungesa sinjalistikës dhe drejtimi tej normave të lejuara mbeten shkaqet kryesore të këtyre ngjarjeve të rënda.